if he become prime minister? Yeah, that's a very good question. It's not something we've faced in recent years. Mhm. I think the answer is that we'd have to look at the situation. I mean, I say we, the United States. I'm Yeah. not in the administration, that's for sure. And each instance is decided on a case by case basis. I think the position of the United States ought to be, we'd like to see a free and fair election in Mhm. Albania. That's up to the people and the government of Albania. Normally, we would accept the result because it's Albania is an allied country, and we want good. Ku ka Një një milion, ky një problem. milion PM, kush e ble këtë mashtrim? 1 milion pemë çfarë them unë? 1 milion pemë që as në tokë as në qiell nuk i gjen. Ka Ky 1 milion vetë s'ka me blet dhënat e një vete, me të dhënat e veta, duke llogaritur me të dhënat e APR-s, agjencisë së tij, duke llogaritur jo vetëm pemët, por edhe shkurret edhe lulet, i del që ka mbjell 460.000. Edhe shkurret dhe lulet që janë në qytet, i del 460.000. Po si mund jetë njeriu kaq mashtrues më rëndë? Unë nuk di, unë nuk kam pasur kjo. Ky është rekord, ky është rast studimor. Ky është rast studimor, është fatkeqësi për Shqipërinë që ka përdruar një politikan të tillë. Është lënë pa rast studimor. Është lënë pa opozitë dhe ka bler gjithë median. Ky është Unë e shoh vetë, unë jam kandidati kryesor i opozitës në këto zgjedhje. Edhe kam censur totale mediatike, vetëm janë një sër media që më pasqyrojnë. Pjesë tjera, media tjera kombëtare nuk më pasqyrojnë. Edhe kjo është e tmerrshme. Atë mos u mërzit. Çfarë ndodh me bashkitë e tjera? Trump nuk dilte kur të CNN-i, vazhdoi të dilte kanalet ku ke shikuesit e tu. Të njëjtën gjë do të bëj dhe unë. Unë do të vijoj të komunikoj me rrjetet mia sociale, me TikTok, spote reklama, po edhe tek kanalet e armikut, po them, thonë se nuk ka asgjë të keqe. Problemi mua që më shqetëson janë këta kandidatët, ka drejt Berisha thot kandidat e Ramës. Domethënë narcisist që nuk ka asnjë shans që do të fitoj dikush i vjen nga Gjirokastro në Tiranë me një grupim që s'ka asgjë. Ose jo tjetër me partinë socialiste. Çështja e origjinës është çështja që nuk ka asnjë lidhje këtë garë. Jo, po do të them që nuk e vjen vetëm për të bërë dëm. Kjo duhet të sqaruar votuesve, se votuesi i PD-s reale nuk ja merr dot votën ta çoj dëm, sepse mund të jetë gara, nuk e di se pollet nuk funksionojnë siç duhet në Shqipëri. Mund të ndosë në një votë. Gjithë ato dhënat që kemi ne deri tani, gara është shumë e ngurtë. Edhe ka një skenar të ngjashëm pak a shumë me 2011-ën. Dhe prandaj investimi i Erion Veliajt ka qenë i jashtëzakonshëm për të fraksionuar votën e djathtë, edhe për të bërë të mundur që të çahet në një farë mënyrë vota e djathtë. Sigurisht, ai që i bën gropën tjetrit shpeshherë bie vetë, sepse atij i kanë dalë dy kandidatura shumë të forta nga e Majta, si Ardin Qorri dhe Marko Dajti, që realisht janë kandidatura që përfaqësojnë të Majtën. Por, nga ana tjetër, fakti që ai është një paranojë të tillë, Erion Veliaj, fakti që ka një frikë të tillë për çarjen e votës, që investohet për çar votën e djathtë, tregon se sa keq ka punët dhe sa keq ka sondazhet e tij reale. Roberto, unë jam çdo ditë në terren, jam çdo ditë në takime, takoj me mira qytetarë në vit. Ende nuk kam takuar njëri thotë fjalë të mirë për Erion Veliajin, nuk e di kush e votoi këtë njeri. Unë nuk e di kush e voton dhe i kam takimet e hapura. Unë kam thyer traditën e kasetave të përgatitura gati dhe kam thuar median të ndjek takimet e mia hapur, live. Është edhe vetëm në mënyrë që unë bëj live, dhe i kam ftuar të vinë takime. A ka njerëz që duan të më kritikojnë dhe mua? Po, hajde, më kritikoni më sa doni, s'ka asnjë problem, por kjo është politika në fund ditës, është debati, është diskutimi, është platforma. Kështu që unë ta them sinqerisht, edhe pse ndodhem në një represion total, në një garë mbase më të pabarabartën në 33 vite pluralizëm në Shqipëri, sërish jam i bindur që rezultati do të jetë surprizë. Surprizë për shkak se gjithë ky imponim, gjithë kjo dhunë, gjithë ky presion këtyre i shkthyer në bumerang. Dhe qytetarët, po mbi gjitha demokratët, e kuptojnë që ne nuk mund të na caktoj as gjykata se kë kemi kryetar partie, po tani ka dalë edhe kolegji zgjedhor dhe kasi i KQZ-s na cakton kë kemi drejtues koalicioni. Ne themi kemi drejtues koalicioni Sali Berishën, këta thonë e thot vetë Ilir Meta, këta thonë që kemi Ilir Metën. Ata pse nuk vën mua Aslanin te PS-ja atëherë, se e kanë gjallë, se metodologjika e Partia Punës vazhdon të regjistrojë. Këta janë pjesë janë diasporat mbështet në mënyrë të mbi 50% unë dhe jam shumë i njohur diasporës. Frimash, unë e di që e shumë i zënë, të uroj vetë së fitore dhe Fokusin do të jetë hapësirë hapur, si gjithmonë. Falenderoj shumë, Robert, falenderoj shumë. Përshëndet gjithë shekullë, gjithë mirat, falenderit. Zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare
Nick Kirby ishte përsëri për mediat e huaja dhe foli kryesisht për rrjedhjet e Pentagonit. We learned nearly 2 weeks ago that documents appeared online that were a result of an unauthorized disclosure of classified material. So again, I wanted to say just a few words here about what we've been doing across the government to respond to and investigate this disclosure, to assess the implications for national security, and to mitigate the damage done through active, coordinated engagement with key allies and partners. So I'll start with the piece that's being handled by federal law enforcement. As you saw and heard, the president noted how swiftly the FBI moved to make an arrest in this case. He is grateful for the energy and the effort the Justice Department has expended on this, and he wants to make sure their criminal investigation is able to proceed appropriately. So I'm sure that you all have a lot of questions about Airman Teixeira, his status, his clearance, his access to classified material, but I'm also sure you can understand that I will not be able to comment on those things, and I'm going to have to refer you to the Department of Justice. Investigators must be given the time and space to do their jobs, and we're going to abide by that responsibility. That said, we haven't wasted any time trying to assess the damage done to our national security by these disclosures and to mitigate that damage. We take that responsibility seriously as well. As soon as these disclosures came to light, President Biden directed that we run a high-priority, senior-level interagency process focused on understanding what happened. This process has included dedicated, vigorous efforts by the Department of Defense and the intelligence community, working literally around the clock to identify potentially classified material that had been disclosed. And I want to take a moment here just to stress that that work continues. Ambasadori Bolton pa të thënë që ai shqetësohet shumë për shitjen e armëve nga Egjipti për Rusinë. Dhe një herë çfarë na tha? I have to say this, if the government of Egypt thought that it could secretly manufacture and ship 40,000 rockets to Russia, it's one of the worst mistakes they've made in recent history, because ultimately we would have found out about it, as perhaps we did, and it will have a terrible effect on our bilateral relations. Problemi më i madh është ajo që ka dalë që Egjipti, edhe pse merr mbi 1.5 miliard dollar ndihmë ushtarake nga Amerika në vit, kërkon ose ka filluar të shes 400 milion dollar për edhe Rusisë. Nga ana tjetër, surpriza ishte me presidentin serb Vučić, i cili ka dërguar dhe po dërgon armë në Ukrainë, duke hapur një betejë të madhe me Putin, dhe kjo do të sjellë mbase dhe largimin e tij nga pushteti. Një punë intensive e koordinuar disa herë gjatë ditës, e drejtuar nga zyrtar të lartë të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, dhe kjo ka qenë jetësore në informimin e presidentit dhe leadershipin administratës se çfarë materialesh po qarkulloj dhe çfarë po bëjmë që të kufizojmë çdo rrezik ndaj sigurisë kombëtare. Presidenti i ka kërkuar drejtorit të inteligjencës të drejtojë një hetim sistematik se çfarë dëmi është bërë. Kërkoi që liderët e administratës të takohen dhe të flasin mes tyre, por të flasin dhe me partnerët e huaj të inteligjencës, të sigurojmë për bashkëpunimin ton dhe të përgjigjemi ndaj çdo pyetje që ata mund të kenë. Kështu treguam për kushtimin ton ndaj partnerëve tanë. Nuk do t'ju jap detaje nga bisedat, telefonatat me partnerët tanë të inteligjencës. Ata janë mirënjohës dhe vlerësuan që ne ju telefonuam, vlerësuan seriozitetin ton për këtë çështje, si dhe për kushtimin ton t'i mbajmë ata të informuar. Publikimi i këtyre materialeve sekrete nuk ka sjellë humbjen e besimit në partnerët tanë të inteligjencës, si dhe në përpjekjet e përbashkëta për të ndarë qëllimet të përbashkëta me ta. Duke qenë serioz ndaj këtyre rrjedhjeve, ne duam ta mbajmë të sigurt sistemin, por ama duhet dim se çfarë duhet ndryshojmë. Sekretari Austin, siç e dini, ka reduktuar aksesin e personave ndaj materialeve sekrete. Në ndërtimin e presidentit, ai ka kërkuar prej stafit të tij të bëjë një rishikim të plotë në programet e sigurisë dhe për procedurat. E njëjta gjë po bëhet përgjatë komunitetit të inteligjencës. Protokollet dhe procedurat ekzistojnë për një arsye dhe nëse duhet të implementojnë ndryshime, ne do t'i bëjmë. Ne si qeveri, veçanërisht ata që kanë pastërti ndaj sekreteve, kemi përgjegjësi të madhe që të ruajmë sekretet kombëtare.
E di që kjo përgjegjësi që kërkohet nuk është e njëjta për median, por ne sugjerojmë që t'jeni të matur në raportimet tuaja dhe asnjë nga ato dokumenta, qofshin edhe të ndryshuara, nuk duhet të jenë në faqet publike. Në fakt, ato materiale japin gjendjen në atë çast, në atë fotografi, në atë çast vetëm dhe nuk reflektojnë analizën pasqyrën reale në përgjithësi, por edhe ato mund të kenë shumë rëndësi për sigurinë tonë kombëtare. Krijon probleme për njerëzit tanë të inteligjencës që punojnë te oqeanit në ndërlëkimet e punës tyre, sidomos kur dokumentat shpërndahen mes faqeve publike në internet. Shpresoj se ju do ta konsideroni këtë përpara se të vendosni të publikoni. Ai tha se ne, punonjësit e sigurisë kombëtare, kemi përgjegjësi të madhe para kushtetutës për të ruajtur sekretet. Ai tha se unë e di që media nuk e ka këtë përgjegjësi, por duhet të ndihet kombëtare në këtë aspekt dhe ka drejt. Para një viti në bisedat në median e huaj, Escobar dhe zyrtari i thesarit na thanë se do të kishin të tjerë në listat e zeza, por në fakt nuk pati. A është funksionale pra kjo procedurë e Departamentit Amerikan të Shtetit, ose për të mbështetur ndonjë alternativë politike në vendet ku ne po marrim këto sankcione, këto vendime? Or support any political alternative in any of the countries where we're doing this. So it really is truly Është vetëm kundër korrupsionit. Kur e bëjmë, kur e shikojmë. E dyta, ne do të vazhdojmë ta bëjmë këtë. Do të vazhdojmë të punojmë me qeveritë në rajon, të jemi të sigurt që edhe ata të luftojnë korrupsionin në mënyrat e brendshme. Look for opportunities to fight corruption domestically because that's where the fight should be. Ndërkohë zyrtari I lartë të thesarit tha: Ne I marrim të sankcione pasi I konsiderojmë gjatë. Është një proces I ndërtimit të paketave dhe fakteve që të çojnë tek dezenjimi publik. And the evidentiary underpinnings of a particular designation action, and we take action when Ato që ne quajmë shqip non grata. Pas kësaj veprojmë kur ne mendojmë se është e përshtatshme. Si tha Escobar, korrupsioni ne e vlerësojmë se sundimi I ligjit në rritjen ekonomike ndikohet shumë dhe destabilizohet prej tyre. My name is Veronica Escobar and I represent the great community of El Paso, Texas. Biden, because of his efforts around infrastructure. The same Republican Party, mind you, that votes at every turn against women and families. It's the same Republican Party that votes against an expanded child tax credit. It's the same Republican Party that votes against paid family and medical leave so that mamas can be home with their babies. This is the same Republican Party that votes against access to childcare so that mamas can provide for those babies. And this is the same Republican Party that votes against universal pre-K so that those babies have a fighting chance. So make no mistake about it. This is the party that stands for American families and Can't save every life, but my God, shouldn't we try? America, we hear you, and today in the House, we are taking the action you are demanding. Take note of who is with you and who is the same Republican Party, mind you, that votes at every turn against women and families. It's the same Republican Party that votes against an expanded child tax credit. It's the same Republican Party that votes against paid family and medical leave so that mamas can be home with their babies. This is the same Republican Party that votes against access to childcare so that mamas can provide for those babies. And this is the same Republican Party that votes against universal pre-K so that those babies have a fighting chance. So make no mistake about it. This is the party that stands for American families and women. Schedule the start of North Macedonia and Albania's EU accession negotiations before the end of this calendar year. Repeat after me. I, Brian Nelson, do solemnly swear that I will support and defend the Constitution of the United States against all enemies. Pritet
Dite një gjyq spektakolar midis Dominion, kompanisë që kontrollon numërimin e votave në Amerikë dhe kanalit konservator Fox News për shpifje për gjoja 10 votave dhe kompania kishte kërkuar 1.5 miliard dollar. Që të zhvillohej gjyq, dhe duke si kur do të zhvillohej, ishin përcaktuar gjykatësit 12 vetë, pra randomly nga njerëzit, dhe do të kishte që të dilnin në bankën e akuzuarve presidenti Murdoch, 92 vjeçar, dhe drejtuesit e disa emisioneve kryesore në prime time Fox News, të cilët tjetër gjë kanë thënë në ekran dhe tjetër gjë në emailët, të cilët janë kontrolluar nga juria dhe janë marrë nga FBI. Fox News u tërhoq dhe do të paguajë rreth 800 milion dollar gjobë. Por këtu fillon gjyqi tjetër me sistematik dhe me individ aksioner pronar Fox News, pra nga ana ekonomike do të goditet shumë. So that all over the world people can make their own decisions, but based on reality, not on propaganda. It's a pleasure to talk with you, Robert. Thank you for having me on your fine program. And, stay strong. Stay strong. Miller called me the beat cop at Fox News. So if there was anything crazy, I would deal with it on my program. Let me give you a vivid example. You'll all remember this. Remember the birther thing? President Obama was born in Kenya, so he was ineligible to be president. Remember that? Okay, that took a little bit of root among conservatives at Fox News. So I had my investigators, and I had probably the best staff ever assembled in the history of television news, because I picked them, and they had to go through rigorous Navy SEAL-like training. So we uncovered in Honolulu the 2 newspapers that printed the birth announcement of Barack Obama. Okay? That could not have been faked. We had to go into what they call the morgue, which is where old news stories are put by the individual newspapers around the country. We dug it out. It's impossible to contrive it. It was absolutely 100% legitimate. That stopped the birther thing dead at Fox News. Trump continued to peddle it. And then I brought him on and I hit him right between the eyes with what we had. So if you ever hear anybody saying that I'm in the tank for Trump, you know it's BS. Okay, whether it was Muslims demonstrating after 9/11, whether it was John McCain, whether it was the birther stuff, I was the one that confronted Donald Trump when I thought he was out of line. And I do that to this day. And to his credit, he never disassociated. Kemi mësuar një histori ndryshe për Amerikën më parë. Me teorinë e wokizmit, teorinë kritike, ju po hidhni poshtë njerëzit e mëdhenj real që ndërtuan këtë vend. Ndaj librat e mi shiten, se ata nuk mësojnë të vërtetën në shumë shkolla publike, dhe fëmijët nuk e din se për çfarë ishte lufta civile, apo çfarë bëri George Washington, apo generali Patton. Nuk e din dhe nuk duan ta din, sepse ka në dorë këtë. Çdo sekond që e heq vëmendjen e tyre nga gjërat serioze. Unë shkruaj këto libra dhe kemi shumë dhe për fëmijët, duke shpjeguar gjëra pa u bërë të mërzitshëm, të mësojnë se çfarë ka ndodhur në të kaluar, siç e dini ju Robert, se ç'o ndodh, s'po ndodh tani. Nëse shkon në Europë, nuk shikon vetëm CNN, nuk shikon Fox News. Unë nuk kam ndjekur që kam marrë këtu në shkollë, por nuk e shikoja dot në Shqipëri, Itali, Gjermani. E di, qeverit në shumë vendet e Europës kontrollojnë rrjedhën e informacionit. Por tani me operacionin tim në Spin News, ne nuk kemi të lidhur me asnjë korporat. Shkoni tek BillO'Reilly.com dhe na ndiqni. Askush nuk na bllokon dot.
and you sign up and you get a newscast going to tell you the truth every Do night. të merrni një emision çdo natë që jep të vërtetën. Ndaj e bëra këtë, se doja të ikja nga bota e korporatave. Dhe marrin letra nga gjithë bota. We get letters from all over the world. So we know this is catching on, that people who want honest information are going to BillO'Reilly.com. A janë përkthyer librat tuaj në Europë? Ne shesim në Europë, më i shitur është vrasja e Jezusit. Killing the SS did very well. Vrasja e SS-ve. Tani me Amazon je kudo. But you know, now with Amazon, Robert, you just order and boom, it just gets to you. But our books are in 20, 30 different languages. 30 gjuhë ndryshme. And people can access them. I would love to translate in Albanian. I them se do ta përkthej me kënaqësi në shqip vrasja e Pattonit. Zone. He talked about the mini Shenzhen zone. He talked about the mini Shenzhen zone. Well, now, when you say Shenzhen, do you think Shenzhen as in China's province, or Schengen like in Europe? Because we couldn't figure it out. Europe. The U.S., not Kosovo. Can you clarify what that means? Historic agreement to normalize the region. He talked about the mini Shenzhen zone, which is now going to be an economic region. So, agreement. Did they sign an agreement with each other, or did they sign an agreement with the United States? They signed an agreement to work with each other. They didn't. They did not sign with the United States. We're not a signature. President Trump signed something. We watched him. Yeah, correct. What did he sign? What did he sign? He signed a, how would you describe it, basically a letter acknowledging that they are going to work together and do this agreement. Maybe it's easiest to ask this way. Can you just lay out very specifically what each gentleman signed today? What was that? They both signed agreements to work together to normalize their economic and commerce relationship. Agreements are not the same, right? They are 99.9% the same, but of course there's one point that's different at the very bottom. And the opportunities that are there, I really think we see interest throughout the region. With Serbia in particular, the target of much anti-Western propaganda. A little country with a little intelligence service was doing some very important things. That has benefited not only the United States of America, but freedom-loving peoples all around the world. Only Europe's, but the United States unfinished business. This question comes to us from Robert Papa. Ky është antishqiptari patologjik Nick Gage. Nga pas, vin kukullat e tij, Gramos Pashko dhe Blendi Gonxhi. Then that our partnership with Albania is with the Albanian people and their aspirations, not with any particular party or any particular individual. David Hansen është një nga mendjet brillante amerikane, profesor në Stanford. Ai ka dhënë 10 arsyet pse po dështon në politikën e jashtme presidenti Biden. E para është me Kinën. Tregohet tmerrsisht i dobët nga tyre. E dyta është me Rusinë, me Putin, e treta me Iranin, të cilët po shkojnë drejt prodhimit të armëve bërthamore, por kjo fut në lojë Izraelin, të cilët nuk do ta lejojnë Iranin ta ketë armën bërthamore. Edhe me Izraelin, edhe me Netanyahu, Biden është dobët. Gjithashtu, sfida erdhi nga presidenti francez Macron. Dhe me miliona emigrantë pa ligjshëm që vinë, ata fusin trafikun e narkotikëve, fentanyl, janë rreth 150.000 të vdekur amerikanë nga droga që vinë nga Meksika, sepse qeveria e Meksikës kontrollohet nga trafikantët e drogës. Kjo dihet. Problemi i madh është, i kthejmë një herë Kinës, në qoftë se Kina me kalkulimet e saj do të shkojë të pushtojë Tajvanin, por pritet të ketë 100.000 ose 150.000 të vdekur, të vrarë, kjo do të sillte një luftë dhe Amerika është e detyruar, sipas Hansen, të hyjë në luftë, por kjo do të sillte një shkatrim të madh ekonomik, një goditje e madhe,
dhe do të çonte në ai do të fitoj zgjedhjet përsëri. Çfarë ndodh me non-gradat nëse ai bëhet kryeministër? Është diçka që ne nuk kemi përballur vitet e fundit dhe duhet të shikojmë situatën. Them ne, por në fakt SBA se unë s'jam në qeveri. Në çdo rast zgjidhet sipas çdo rasti. Pozita e SBA-s duhet të jetë që ne duhet të shikojmë që të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipëri, dhe është në dorën e popullit shqiptar. Normalisht ne do ta pranonim rezultatin. Shqipëria është vend aleat. Ne duam marrëdhënie të mira, por më e rëndësishme, duam të shikojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Po punojmë që të kemi të tilla edhe këtu në SBA, gjithashtu. Nuk e di, a e shikoni rrezikun rus dhe kinez në Ballkan? Do të jetë shumë pronë. A është shqetësuar